Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Atdheu ka thëmbuar publikisht Bora Zemanin pas lajmeve se është ribashkuar me Donald Veshajn. Atdheu, i cili është përfolur shumë për raportin me moderatoren, ka publikuar disa foto ku edhe pse nuk përmend emra, është interpretuar si një ironi ndaj ribashkimit të tyre. Në fillim ai ka publikuar një emoji të tokës, detaj që është interpretuar si një mesazh se bota është e rrumbullakët. Më pas krahas disa fotove të tij, ai ka shkruar: "Dikur nga fundi më tha njeri i vogël, por para dashurisë jemi të vegjël të gjithë", fjalë të cilat i ka shoqëruar me një emoji.